Më tha po, që jeni që... me djalin pra jetoni afër apo në një shtëpi? Jo, jetoni në një shtëpi, thënë ajo. Jetoni në një shtëpi, pra i ke këto probleme me nusën? Jo, ata morën shtëpi në fillim. Në një zonë nga këto që ndërtohet, po ndërtohen pallate pa fund dhe nuk ndërtohen shkolla dhe kur erdhi koha e shkollës filluan të vinë qendër. Jo për shfime qera, jo për qera për qera, hajde ndajmë të se kemi shumë të madhe ne të dy. Dhe jo, jemi komshi. Që unë i bje derës dhe se cilë në shfinë dhe bje derës. Jeni thjesht dy apartamente në gjitur, si me thënë. Kemi një koridor të përbashkë dhe nuk fare. Cilin apsirën e ti? Qaj, ham drekat të djelën, fëmit janë pa... Nuk të kritikon nusja e djalit që e ke lastuar ose po i bëm të gjithë. Vjen djali im. Unë e di që apo mendoja ta një në falë. Vjen diplomat. Si mund të jetë si ka qënë prezentimi i parë i nusës tuaj, me një ikon bukurie, sepse është një lojnë ngërë që, të hysh një familje të tilë, pastaj, si do që tjetë kjo lufta në thonjza mes grave me njëra tjetërën, kjo mami dhe nusja, dhe të përbalish me Raimonda Bulkun, më duket një, si e ke kaluar këtë? E është një grua e bukur, ka një tjetër pami, është shumë gjatë, është bjonde, është hyri, kështu thëjam, ua, një gjatë shumë bukurie. Dhe në momentin që është ta sjell djali jot, që është jeta jote, është shpirti jot, do të thonë nuk ka lidhje më se çfarë. Ajo ka qenë intimiduar. Në shtëpi njeriu është modest dhe unë dua që ato të jenë shumë të bukur. Unë jam kështu shumë që gjën më të bukur që të kem, doja ja pasaj. Do të dua që ajo të bëhet shumë e bukur. Mund t'ja themi emrin? Enida. Enida, çfarë fati që ke këtë vit? Ka shumë mirë. Enida, ja t'ju tregoj një rast, mbasi i shërben të gjithë njerëzve. I ndodhi një fatkeqësi në fisin e vet. Dhe shkoj e shof, më duhet të shkoja dhe unë, dhe ishte një vdekje, dhe shof i them unë, ishte verë. Pse e nxirë këshu, që ke këto qorape të trashat, dhe se, do më si ato, si Olga këshu. Po këto flokët, duhet i kishe lyër, po thë, kjo ndodhi papritur, tha, dhe kjo është njëri që unë e dua shumë, tha, do më thënë, shumë i dashur, dhe, okej, thash, bazitë do veshë të lyësh kokën, thash, dhe nesër do veshësh ato që do t'ja punë. Po si e priti e Neda? Të gjë? Se është praktik me dy presa kjo, një vjerë kuruar tolerante, por ndërkohë edhe një vjerë që të çonë drejt kurimit. Për para dhimbjes ajo kishte haruar këtë gjën tjetër, dhe sigurisht është erë dhe s'ka eksperienca, se çfarë shumë të ka vdekur gjyshi ose gjyshja edhe gjërat e tjera, pastaj nuk i mendon, thjesht duhet të nxihesh, dhe pastaj më thot djali në telefon, faleminderit shumë thot, sepse ma kishte zbukuruar nusën, dhe them si do që tjetë, ku do që tjesh, edhe në një vaki, edhe në një fatkeqësi, juve i jep një këto, si them. Kjo është ajo që duhet si të hash dhe si të rish dhe si të rish dhe nga njeri them. Po faleminderit që më dini, është deri më për mua. Dhe kështu që thash, ku do që tjesh, duhet të respektosh atë që ti e do shumë. Është ceremoni, pra kjo duhet të nxjede. Si e ti. Është ceremoni. Dhe... Për këdo, dëmë thë kjo është vërtet për këdo, është një nderimi fundit, së mund të lërish dhe të qash dhe tjesh ashtu si e shumë tuar. Nuk do thot që e do më shumë apo vuan më shumë. Me gjitha të, unë duha të atse këtë që është e rral, aqë më tepër për një artiste, sepse ne edhim që ka një fije narcizizmi të gratë e bukura që janë edhe artiste, për të pranuar të bukurën, tek dikush tjetër, dhe fakti që juve keni sugëruar veten... Unë mendoj që nuk është problem. Ja, sigurisht. Për kundra, unë mendoj që njëri bukur vet, nuk e ka problem të shoj njëri të bukur. Kjo, sepse artisti ka tjetër loj ego. Unë jam e lumtur kur kam Mikesha shumë të bukur në kra. Kam pasur, a ishtë të bukur sa që thë, wow, ta nasaj lumë të rjam që dalë me ty, se je kështu si ato që të vështrimet janë të ty, po nuk e kam. Po, pra për cilësi e rralë.